Dëshmon në gjykatën e posaçme babai Leonard dhe Erlis Dukës për vrasjen e ish policit Santiago Malco në vitin 2019. Muhamet Duka, djemtë të cilit dyshohet se janë organizatorët e atentatit, tha se Malco nuk e njihte. Emrin e Santiago Malco se kam dëgjuar vetëm në media, nuk i njoh. Nuk më ka ndalur askush asnjëherë në asnjë mënyrë. S'kam pasur konflikt personal me të. Nuk kam pasur konflikt personal me Santiago Malcon. Leonard dhe Erlis Duka nuk kam pasur konflikt me Santiago Malcon. Ervis Martinajn nuk e njoh. Me këtë shtetas, djemtë e mi në djenin time, s'kam pasur asnjë konflikt. Duka tha se ai kishte biznesin e tij dhe nuk përzihej me punët e djemve. Unë merresha me tregti, tani jo se jam në pension. Kam pasur lokalin tim. Lokali im nuk ka pasur emër. Me menaxhimin merresha unë dhe nusja. Djemt merreshin me punët e veta, me biznesin e vet. Merreshin me lojrat e fatit. Nuk e di me kë bashkëpunonin. Nuk përzihesha, ata ishin të rritur. Unë jetoj me bashorten. Leonardi ka pasjetuar me vëllan të ndar nga ne. Jetonin me qira. Unë rria në fresk, ndërsa djemt nuk e di ku rrinin. As nuk i kam pyetur ndonjëherë, nuk shkoja te banesa e tyre. Ata vinin te shtëpia ime. Ata i kam ndihmuar unë dikur, kur u rritën kishin jetën e vet. Nga dekriptimi i SkyCC thuhet se Santiago Malco u vra pas prishjes së marrëdhënieve mes dy vëllezërve Duka dhe Ervis Martinaj për lojrat e fatit. Në atë kohë Santiago Malco në shërbim të Ervis Martinaj ka dhënuar babain e Leonard dhe Erlis Dukës, pikërisht Muhamet Dukën, që sot dëshmojnë në gjykatë. Të pandehur janë marrë edhe Oltion Loga, Aleksandr Maxhaku, Fatmir Hyseni dhe Dritana Gaj. Pritet që seancën e ardhshme prokuroria të lexojë konkluzionet përfundimtare dhe të shpallë pretencën.